Në betejën globale kundër COVID-19-s, Sputnik V e Rusisë është shfaqur si një nga alternativat kryesore mes vendeve që përpiqen të sigurojnë vaksina. Prodhuesi i saj po bën një fushatë intensive në mediat sociale. So today is a great victory. Sot është një fitore e madhe, një fitore jo vetëm për Rusinë, por për gjithë botën, ndërsa po luftojmë pandeminë dhe festojmë fitoren tonë. Sputnik V duket se i ka sfiduar skeptikët e hershëm. Një studim i fundit i pavarur tregoi se vaksina ka mbi 90% efikasitet. Është një triumf për diplomacinë ruse, thon disa vëzhgues, për sa kohë që Kremlini nuk e përzien me gjeopolitikën. Kur mesazhi është se kjo është një arritje sepse po mposhtim Pfizerin dhe Modernën, kjo nuk e ndihmon imazhin e Rusisë. Pra për njerëzit është e rëndësishme të bëjnë vaksinën, jo që Rusia të mund Shtetet e Bashkuara, thot profesor Konstantin Sonin i Universitetit Rus të Ekonomisë. Diplomacia e vaksinave e Rusisë ka qenë veçanërisht e dukshme në Amerikën Latine, ku Rusia ka premtuar me shumë bujë miliona doza. Fakti që këto marrëveshje vijnë ndërsa prodhuesit amerikan të barnave po hasin vështirësi të përmbushin kuotat e tyre të eksportit në rajon e shton rëndësinë gjeopolitike. Amerika Latine është e rëndësishme për politikën e jashtme ruse, si për sa i përket qasjes në tregje të rëndësishme, edhe për zgjerimin e aleancave politike mes një konfrontimi më të madh me vendet e perëndimit. Nuk është plotësisht e qartë nëse premtimet e Rusisë për botën dëmtojnë nevojat brenda vendit. Vaksinat janë gjerësisht të disponueshme në Moskë, por shpërndarja në zona më të largëta është më e vështirë. Në Novosibirsk, qendra kryesore urbane në Siberi, banorët krenohen me stoicitetin e tyre, të zhvilluar dhe nga një klime ftohtë dhe egër. Megjithatë, përpjekja për vaksinime masiv në zonë nuk ka qenë shumë efektive. Numri atyre që duan të vaksinohen është më i madh se sa sasia që mund të sigurojmë, kështu që njerëzve u duhet të presin. Një sondazh i fundit arrin në përfundimin se gati 2/3 e rusëve refuzojnë të marrin vaksinën Sputnik V. Analistët thonë se ky është një reflektim i ekspozimit të tepruar ndaj mediave shtetërore. Arsyeja kryesore është se qeveria po përhap të mosbesim në shumë drejtime, thot Ilija Jablokov, analist i mediave. Ironia është se kur bëhet fjalë për Sputnik V, gënjeshtrat e së kaluarës kanë hedhur dyshim mbi arritjet shkencore shumë të vërteta, dhe kjo mund të bëjë që rusët të mos vlerësojnë vaksinën si diçka realisht pozitive.